Të kesh aktivitet, ka ishtë të math, nuk përkëthe e gjithmonë mirë. Barët si shifet atje jashtë. Këtu qëndrojna, dhe përshka kësoj që ke pos aktivitet të math ti, ty të ka pas është të tensioni. Ke pos aktivitet. Barët si shifet atje jashtë. Ke flejt ka dhe të orë, përkuri e që e ke këthy shpini. Barët si shifet atje jashtë. I ke thonë dikuj të shqip me dikuj të shqip me... Unë nuk kam e shqip Kjo ofendu, ja na i manda në... Ej, unë nuk jam e shqetsuar, sa që ti? Unë i shqetsuar... Po. Nëse jam i shqetsuar tani... Po? E ki shumë gabim. Okej. Nuk po mnjerë shumë mirë. E pas kam gabim. Dhe me thonë, ti kënë qëndru në shpe... Duk është sigur... Me njerës të mbarë i prajmi, dje fillove ti kapesh bachet, ti në gjithesh bachet... Me njerë... Ja, gabosh... Me mu fillove që dje të më thirë laka laka liki liki, sta dash gjën... Vetë fakti që ti, me ndonë se, unë, edhe përshka këtë aktivitetin në shpe që e kumë post nuk shkova në finale, ti e ke pas të sforcuar si që ke këtë mua beta një, kupta? Ti e ke pas pikpytjen, ti e ke pas të sforcuar, di që ke... Si që ke këtë mua beta një. Ti e ke pas pikpytjen që pritë se meritoni a shkon se ka pas aktivitet, a nuk shkon. Opa, nuk shkoj se shkoj juli, pritë se aktivitetis ko ka gjithmon. Ko ka dhe tipologjia lojë, së se pritë, se ndoshta, edhe hop, ka kop stres, ty tension. A ty të kopi tensionit, ty... Më ka kap shumë. Pasi u shpallë kjo finalist, aty, e këto dujnë amenej. Inteligente. Arsuja e vetme... Në ti du t'ishe bërë 007. Arsuja e vetme, po e di. Arsuja e vetme, që ti u bone kishe po mërzitesh për fjart e orit... Unë të ne nuk jam e mërzitur. Ishte kjo. E kisha vetëm dje. Djede, po për djede. Po. Se tash e kjo. Se ishte se ti të pash ty që kisha aktivitet dhe nuk u zjodhe dhe... E ti e veç e po të pikpytjen... Për vete. Tënde. Për vete. Dhe kjo është. U mërzite kishe për orin një lojt vjetër u mundove me botë kikirika. Sepse kishe frik vetën... Erdi levreku dhe hapi gërë. Shkanë finale apo jo të shtunën. Kjo është. Më su tensiona zë e kime shku në finale, u shpirt. Okej. Unë e besojnë dy. Mirë. Dhe shkuarjen tëndën në finale. Okej. E këpëdan? Mirë. Fajnë deri shumë. Je shumë i mirë, po je shumë pesë. Qërë tja lëgë, oke. Dëkord, dëkord, falem deri shumë. Po që mi thonë të gajo, babi? Zdo të vëthjesht, zdo të flasim. Me njerë është tim. Po njerës që nuk të këthejnë përgjigje. Po ti me njerë për ata shkove në finale, me një erdi erdi me konkluzionet e tua. Ti mua betit i ke të sforcuara, si që po ke këtë tani. Me të sforcuara, i ke kërku gjatë gjithë kohës. Jena mbrenda shpis, po jatë një mendim, për qka pash, nuk do me thonë që e kom të drejt, është mendimi, e mbëgjika ime, e shashtu. Po ti ke kërku në stop, o, e gratëseno, më ke ardë në brapa atje, kur je kap me ilnisen, më ke fut në valë, më ke bo ironit komik gjasht herë. Okej. Ti e ke qenë ajo që e ke kërku problemin, se kështu ki që e thmonë qep. Si që kërkove me Julin atë dit që ju më the mu për familjen, mamin, motër në time dhe e fute vajgjën e ti. Ti a kërkove. Gjitha ato, ti i kërkon krejtë kjo. Ti i aktorja me madhe dhe mënyra se si viktimizohesht ti, është për të duar të rukitur. Sinqeresht. Po pëse s'ke duar të rukitur ti? Sinqë jo në këmë duar të rukit, gjithmon duar të rukas. Duke u këthy pas të edhome e bardhë, se si ja kapshe vetës qafen. U rime e ngla. Qështë ja kapshe fazit, a i kuptën? Dhe ja rritë të qëllimin, u viktimizove. Ja hodha publikut me viktimizimin tim perfekt. Po atë nëtë... Ja hodha. La la la! Si e disi jamën. E disi jamën për tja edhur publikut. Pas ta ja, me hejdin, u viktimizove që... Kjo po këthehet, kjo po banë, me orin, mori, po pse, ti, mu, po, jenë kompli, me jenë të, orbë, unë e di që jenë shumë,